ku është larguar me dëshirën e tij këto 2 vjet të fundit në policia, por për shkak të shkurtimeve të funksionit nuk mund të kthehet më. Ligji që përcakton këtë kufizim ka hyrë në fuqi. Asnjë efektiv policie i liruar nga detyra për shkak të shkurtimit të funksionit ose me dëshirën e tij, kur ka kaluar një periudhë kohore prej 2 vitesh nuk mund të rikthehet më në radhët e uniformave blu. Ligji 108 i vitit 2014 ka hyrë në fuqi dhe kjo pik parashikohet edhe në ndryshimet e fundit që uan bën sërish ligjit gjatë muajit mars të këtij viti. Për ish drejtuesit e policisë, ky nen është antikushtetues dhe duhet marrë një nismë ligjore për ankimimin e tij. Edhe sindikata e policisë ka bërë me dije se po përgatit dokumentacionin për të ankimuar një padi në gjykatën kushtetuese, pasi ky nen bie në ndesh me parimet e europiane të të drejtave të njerëzit. Sipas sindikatës, problem mbetet dhe zbatimi i vendimeve të gjykatave për ikthimet në detyrë.